kishte 6 vajza. Kush është sprovu me vajza e din. Një nga, kur vje vajza parë, elhamdulillah. Kur vje vajza dytë, elhamdulillah. Kur vje vajza tretë, elhamdulillah, thonë njerëzit, baba, nëna, s'thojnë mo elhamdulillah, se deshën djalë. Me të sprovu me të katërtin, mërzitën shumë. 6 vajza. Edhe ku ngeli shtatzën prap, i natë, s'po i zete gjumit e dy. Edhe bashorti më shumë aty në shtrat, rotullohu majtas djathas, thas, me ndote si t'ja them. E më në fund i tha, bashortja ime e po lindi vajz e diti, jo këtu më ke baba. Drejt. Rrugën dha ndryshoje se 7 vajza nuk i bajtot ma. Dhe ajo i tha, me mençuri, i tha, po ti e di që si bëj unë, ato i boni madhi Zot. Kush mundet do të guxoj, thot, unë bëj krijes. Tha, unë nuk kam gjëndor me gjithse mrekullia e Zotit gjithësisë në barke ka femra, nuk i bon do të asgjë. Edhe u kthy edhe qajtin, u kthy bashortja dhe qante në krahun tjetër, këta e zuri gjumi. I madhi Zot janë nxjerr në ëndër ditën e gjykimit. Edhe vështirësitë edhe hallet e mëdha që ka ajo ditë. Dhe në bazë të veprave që i dilçin, pa u vendos vajzat, i dilçin për shku zjarr xhenemit, dhe i tha i madhi Zot çojeni në zjarr. Dhe e morin. Po i madhi Zot kishte i sebeb madh, se don sebebe i madhi Zot me na mbrojt nga zjarri i xhenemit. Shkon për ty ke dera parë, vajza parë. Shkon nga e dyta, vajza dytë. Shkon nga e treta, vajza tretë. Shkon nga e katra, vajza katër. Shkon nga e pesë, vajza 5. Shkon nga dera e 6, 7 i ka xhenemi, vajza 6. Shkon nga e 7 bosh, gati për ty. Se mendove ti vlla dhe motër të begatofti madhi Zot që Zoti jep kot vajza dhe kot djem, çdo gjë ka llogarinë hyjnore. Prandaj mos u mërzit. Leja mëshiruesit madh, sa ai nuk na don të keqen. Dhe kur e pa veten duke hyrë zjarr xhenemit se s'kishte vajzën e 7, i del gjumi, shumë i friksuar. Si imagjino të shohësh skenat e ditës gjykimit. Zot na ruaj kur të shkojmë realisht nga zjarri i xhenemit, na jep xhenetin tënd o Zoti i madh. Amin ya rabbal alamin. Sa u zgju, ai shumë ishte i friksuar sa u zgju dhe bashortja. S'foli as i fjalë bashortja ju kthy. Guxove dha. Nuk linde vajz, mos ecë në shtëpi. Allah, e çuditi dhe bashortën e vet. I tha, po linde vajz mos ecë. Tha vajz du. Mos më ecë në shtëpi, tha. I tha o bashort, para se të fleje, the tjetër gjë. Kush rrit thot profeti 3 vajza i edukon dhe i nxjerr në jetë, e ka riskun me shku në xhenet. I tha njëri, kishte 2 ai. Tha po 2 i dërgumi Zotit. Tha kush i rrit dhe edukon dhe 2 dhe i nxjerr në jetë dhe i marton të moralshme dhe ai shkon në xhenet. U ngret njëri sikur me e ditë dhe për mua që kam vetëm i vajzë. Tha po 1 i dërgumi Zotit. Tha edhe 1 inshallah. Kështu që edhe kush ka 1 të kënaqet. Kush ka 2 super kënaqet. Kush ka 3, kush ka 7 mos provohet pak. Tha na duhet dhe i vajzë sepse ajo mbrojti nga zjarri i xhenemit, ishte dera e 7 e zjarrit i xhenemit.